Vjoj me emisionin e ditës së sotme në shtëpin ton, ku po flasim për salsën e kosit, e tani është momenti të njihemi me vlerat të shyese dhe disa detaje që ndoshta nuk i keni njohur më parë përsa i përket salsës së kosit dhe përdorimit të saj. Është shumë e rëndësishme të bëjmë faktet e diferencën midis salsave të kosit që bëhen në shtëpi ose bëhen me produkte nga qumshti dhe atyre të cilët janë produkte industriale që ndonjëherë nuk kanë asgjë më brenda. Drita Deçolli është në studio. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe Drita, kënaqësi që je sot me ne. Përpara se të flasim për cilësinë e salsës së kosit në treg, ndalemi pak tek vlerat ushqyese që ka salsa e kosit, duke qenë se është dhe bulmet. Për të folur për vlerat, po filloj të flas për salsën natyrale. Salsën natyrale, atë më të mirë. Atë që ne kërkojmë në treg si konsumator, me atë të cilën e duam të ushqejmë familjen tonë, sidomos fëmijët tonë. Bëm pjesë në grupin e produkteve të qumshit të freskta dhe të fermentuara. Me këtë nuk kupton, veç vlerave që ka qumshti, si që janë proteinat, aminoacidet në këtë rast e salca, yndyrnat e mira, që i ka dhe salca, sepse fitohet nga kosi, prodhohet nga kosi. Është kosi kulluar, në fakt. Praktikisht, ne nga zona tona, në zonën time kështu i themi, kosi kulluar. Kosi kulluar, dhe shpesh herë aset me atë emër, kosi kulluar, në njerë quhet salcë kosi. Pra, përveç proteinave, përveç yndyrnave të mira që ka, përmban grupin e vitaminave B kompleks, përmban vitaminën A, sepse është pjesë e yndyrës. Përmban edhe vitaminën PP, që është mjaft e rrallë në produkte dhe ndihmon në efektin që ka kosi, një kosisht dhe salca e kosi, sepse janë të njëjta vlera të ushqyese, vetëm është me koncentruar, me përqendruar, në sidomos në luftën kundër mykut në vetë organizmin. Efekt që e ka dhe kosi. Që e ka dhe kosi edhe në sistemin nervor, edhe në sistemin tretës. E kuptoj. Duat dalim pak tek diferencimi. Tani, e kapim pak në formën e historikut, me thënë të drejtën. Si ka nisur edhe ku është sot prodhimi i salcës të kosit ose kosit kulluar, si quhet ndryshe? Është shumë i hershëm prodhimi i salcës kosit. Në fillim është, si origjin, është një kullim direkt mbi një lëkur të dhirtë që çobenrit e merrnin me vete, edhe në përmjet një fermentimi natyral që ndoste, formoj një midis kosit të kulluar edhe një djathi të njom. Kështu është origjina. Por, ne më përpara kemi prodhuar salcë kosi natyrale. Plasëm gjithmonë para viteve në 90. Para viteve në 90. Me kërkesën e fort të tregut, të restoranteve, të tregut dhe restoranteve, kërkesë të cilës ju përgjigjen prodhusit, për të mos u prishur, sepse si çdo produkt i freskët, edhe salca e kosit ka një gjatësi relativisht të shkurtër, që mbetet deri në 10 ditë. Deri në 10 ditë për ta ruajmë në frigorifer. Maksimumi 15 ditë që ta ruash në kushte të mira, po kur hapet ambalazhi, ajo e ulje gjatësinë e saj. Përpunuesit filluan të gjejnë metoda cilët erdhen nga jashtë në fakt, sepse nuk njeheshin këtu në vendin tonë. Filluan prodhimin e salcës kosit me ingredientës si që janë proteinat, yndyrnat bimore e tjera. Por vlera e salcës kosit, natyrale kryesisht flas gjithmonë, rritet akoma më tepër duke pasur parasysh probiotikët që ajo mban. Mikroorganizmat e dobishme, të cilat luftojnë mikroorganizmat e dëmshme që ndodhen sidomos në aparatin tretës tonë, kryesisht bakterjet e kalbëzimit, dhe në një farë mënyre luan rolin e një antibiotiku për ato, dhe bën stabilizimin e gjithë sistemit tretës në organizmin e njeriut. Pra, veç vlerave ushqyese, ne marim dhe mikroorganizmat të dobishme, probiotikët, të cilët ne i marim vetëm në përmjet ushqimit. Ju po i mëshoni gjatë gjithë kohës në fakt në emision salca kosit naturale, dhe tani ka dhe një salca kosit jo naturale i bje. Si ti dalojmë në treg?
Dallimi i tyre në fakt... Se tani në shtëpi nuk është se realizojmë më të gjithë. Më parë bëhej me shumë dashuri nga anvisa, tani nuk kemi kohë edhe e blejmë të gatshme. Unë mendoj që është shumë e mundshme për të realizuar edhe në kushtet e shtëpisë. O, jemi bërë popull për tas, falëre. Sidomos ne kemi anvisa sot që nuk punojnë, ka... Janë shtëpiake. Shtëpiake që mirrisin fëmijët edhe... Po të din vlerat, diferencën e vlerave ushqyese të të dyjave, me siguri do të kalojnë drejt prodhimit natyral të sancës. Najduaj. Tani, kemi, po, mund të spostojsh dhe të na i diferencës. Kjo është një salcë kosi me ingredient, po ashtu edhe dzaziqa. Pra, janë industriale këtë dyja. Industriale. Kjo është një naturale. Naturalja duket nga industrialja për faktin se... industrialia ka një ngjyrë tepër të bardhë, ka shumë e bardhë, ka një shkëlqim shumë të dallushëm, që nuk e merë naturalia. Ka dhe një pamje më të bukur, ka një pamje shumë, gjithmonë gjërat e bukura, jo gjithmonë janë të mira, në fakt. Vare? Jo gjithmonë, pa me e përsërita, jo gjithmonë. Dhe në shije, nuk e ka ata thësin, me gjithse dhe kjo bëhet me kulturë kosi. Faktikisht, nuk ka ta thësin atë shien e këndshme që të lë deri në fund, shien e freskisë, shien e mirë që kash... Ti ma the që bëhet me kulturë kosi, tani ma thuaj të drejten, këto produkte, ne kemi një shëmbull, produkte të cilat janë produkte që nuk kanë pjesën shtazore, nuk kanë qumësht fare më duke, tani kanë apo s'kanë qumësht, ma thuaj ti. Në disa fabrika, nuk përmëndem bra, shtoj një përqindje të saktuar qumshi për t'i afruar sa më shumë naturalis, po vete deri në 10%. Dhe më thëmë 10% qumës? Maksimalja, deri në 10%. Qëfar ka brënda? Ajo ka proteina, ka edhe yndyrë bimore. Pa e falë me përgjithësi? Po, në përgjithësi ajo, po ka yndyrënat të ndryshme. Me gjithatë, unë nuk jam kundur prodhimit të salcës industriale, salcës kosit. Sepse se ha një riu njerë kur vete në një lokal ose me rastet ralla, nuk ka asë një dëmë. Po njëherë së gjenë gjë, po pasë të filon të dytën të tretën. Po në qëfë se ne duham të pregatisim një ushqim të përditëshëm për fëmijët tonë, që të ketë vlera ushqyse, të ketë jeti shëndetëshëm, në asë një mënyrë anvisa tona nuk duhet të preferojnë salcën e kosit industriale. Për arsye sepse yndyrnat që ka, janë yndyrnat hidrogenizuara dhe proteinat janë të përpunuara të cilat kanë risk me vete. Ndërkohë që ne edhe kemi zbukuruar pjatën, pra ka këtë shkëlqimin që ju theksuat pak më parë, është bardhë. Bardhësin, shkëlqimin, ka lëmushmërinë, që nuk e ka salca e zakonshme. Ja, salca e zakonshme është kjo. Me gjithse kjo, me sa shohë, kjo është bërë me qumësht homogenizuar. Por po të bëhet me qumësht të pa homogenizuar, do më dhe në qumësht natural, i homogenizuar është aji që grimcohet të ndyra në kokrizat të vogla, po të bëhet me qumësht të pa homogenizuar, ajo është edhe me e verdha koma. Shiko, se sigurisht kërfjalla këti programi është konsumatori. Tek pjesa e kosit ose salsës kosit e cila është industriale, kompani, tani, më thuaj, e shkruajnë të kambalajimi përgjithsisht që ka kaq përqind qumësht nëse ka ose s'ka fare, i shkruajnë të gjëra? Kompanit serioze të më dha i shkruajnë sepse salcën e kosit e shesin të ambalazhuar. Dhe klienti është, si thuash, e shikon të shkrojtur gjithë përbërjen sepse është detyrim ligjor që etiketa të ketë të shkrojtur të gjithë ingredientët. Problemi është që si shumica e anvisave e blejnë dyqan bulmeti. Dhe në dyqan bulmeti ne nuk kemi të evidentuar ose diferencuar salcën e kosit naturale nga salca e kosit industriale. Ati e lexon salcë kosi, çmimi është një lloj. Dhe më pas na e vendosin në vasketa të vockleshe. Kjo mas mund t'jen edhe masat të tjera që është për një përdorim më të shpejt. Se në këto vasketa nuk mund të qëndroj në market. Mundet të qëndroj, ka kompani, ka punishte dhe bagjo të cilat e ambalazhojnë dhe me vasketat të tila, por ka ndetyrimin që si përsaj të vën një kundër etiket ose një etiket që nuk tregon përbërjen,
por tregon origjinën, identifikimin e mallit nga është prodhuar dhe datën e skadencës. Praktikisht, edhe adresën, numër telefoni. Patjetër, sepse kështu bëhet edhe diferenca faktikisht, edhe te kompanitë. Ne e dim shumë mirë, në vendin tonë kemi folur e pasherë, ka kompani pafund nga më serioze tek ato më pak serioze, kështu që konsumatori këtu e bën diferencën i parë tek logo e kompanisë. Shumë interesante kjo pjesa e diferencimit të kosërave të salcës kosit, me thënë të drejtën, sepse është goxha e rëndësishme. Salcën e kosit vetëm në këtë forma e gjejmë ne në tregun shqiptar? E gjejmë në formën e zaxhiqes, mund të gjendet në fakt, mund të përdoret në forma nga më të ndryshmet. Mund të përdoret me ingredient, kjo mund të përdoret me stika, mund të përdoret me... Mund të bëjmë salca nga më të ndryshme, receta pa fund. Kur ne përdorim në kushtet familjare. Por edhe për punuesit në përgjithësi mundet të shtojnë ingredient. Por preferohet më shumë nga përpunuesit të shitet në mënyrë të thjesht, vetëm me një përqindje shumë të ullët kryta. Në tregun shqiptar nga eksperienca juaj, si duket kërkesa përse i përket salcës së kosit? E duan shqiptarët salcën e kosit? E blen atë në treg? Salca e kosit është produkt shumë i preferuar, sepse shoqëron tavolinat tona, si thua, shoqëruese në shtrimin e tavolinave, por... Një meze pa pak salcë kosi me pak ulli është shumë e mirë, ose e përzier me udhra, është i laqë pas me ara është edhe mi mirë, por mund përdoret edhe për fëmijët sidomos, është një ushqim shumë i mirë, sepse mund përdoret me mjaltë, shumë mirë, ashtu si dhe përdoret dhe kosi me mjaltë, duke i arritur dhe shtuar vlerat e saj. Me fruta gjithashtu. Me fruta gjithashtu, fruta të thata ose fruta të freskta. Me erza nga më të ndryshme. Sidomos është shumë i mirë të përdoret në mëngjes edhe në darkë. Në darkë është shumë i mirë, sepse qetëson sistemi nervor, vepron më mirë në organizëm për efektin që ajo ka, me probiotikët që ajo mbanë. Dritane, të falenderojmë shumë për prezencën në studio, ishte knajsi. Ndërkohë që tani është momenti të ndjekim një recetë, recetën më popullore me salcë kosit, zaxhiqë. Për shëndetje, me qenë se në studio jeni duke folur për salcën e kosit, atëherë një nga recetat, një nga gatimet që mund të bëjmë me salcën e kosit, është edhe zaxhiqi. Përbërësit kërësor për të bërë zaxhiqin janë kosi grek ose salca e kosit, kastravecat, hudra, kripa edhe limoni, edhe vaj ullirit. Në fillim, grim kastravecin me të madhen e triftit të grirëses. Vendosim salcën e kosit të kastraveci grirë, vendosim hudrën të cilën e kemi grirë ose shtypur për para, vendosim kripën, fillimisht vëm pak dhe pastaj duke e provuar shtojmë sasin tjetër, fusim vajin e ullirit, dhe fillojmë përzierjen. Gjatë kohës që e përzierjen, fusim edhe pak limon, që ti, me qenë se salca e kosit është pak e ëmbël, për ta bërë pak sa të, për t'i dhënë atë thartinën, fusim pak limon. Tani zaxhiqi është gati, e vendosim në frigorifer për 2-3 orë, sigurisht të mbuluar me letër membrani, dhe pastaj e vendosim e servirim në përpjata. E mbulojmë me membran. Në këtë formë e vendosim në frigorifer dhe të pak të 2-3 orë, pastaj e servirim në përpjata.
Pasi e lam 2-3 orë në frigorifer, është gatshëm për të përdorur. E vendosim në pjatë. E shoqërojmë me disa kokra ullini, duke pas parasysh që duke ditur që dhe grekët i kanë me shumicë dhe i përdorin shumë dhe shkon me xaxhiqin. Kjo pjata me xaxhiqi tani është një shoqëruse ideale për perimet dhe për mishrat kryesisht. Në rastin ton kemi kungujt të skuqur, kemi dhe patlexhanat të skuqur. Gjithashtu dhe me një pjatë me mish për pajdaqe qingji. Në këtë formë i shërbejmë këtu në tavernën tonë. Këto janë ushqimet kryesore që shoqërohen me salcën e Kosit, sepse ka dhe të tjera, por janë dhe ushqime që preferohen shumë nga klientët. Mire, pa xaxhiqin, besoj që të gjithë e dini se si ta bëjmë, apo jo, është një ndër recetat më të famshme greke, e cila tashmë është huazuar edhe në vendin tonë edhe kudo, në fakt është një ndër recetat më popullore, xaxhiqi. Ndërkohë, me Erdisin tani të bëjmë tjetër recetë. Mishin e pulës, është unë megjithatë po i them përbërësit, sigurisht salca e Kosit është baza. Është baza. Do na duhet keçapi me sashon. Jo. Nuk na duhet keçapi. Jam patatet baby. Okej. Pudër keri. Mishi pulës sigurisht, po, filetra e pulës. Po, limoni na duhet? Limoni pak do na duhet për... Okej, sa për të vendosur pra edhe atë balancën e shijeve. Ate, me që është keçapi, aty po e largoj pak më tutje. Unë e dija që ishte pjesë e recetave. Nuk ka problem. Ndërkohë, erzat i kemi, pastaj vendosi si të duash ti. Dhe fillojmë pa humbur kohë. Okej. Ç'do bëjmë? Atëherë, do bëjmë marinimin e filetës pulës, me salcë kosi. Tani, marinimi i filetës do bëhet me salcën e Kosit dhe pudër keri. Dhe me kerr. Po. Këtë kerrin mund ta zëvendësojmë ne me ndonjë erës tjetër? Mund ta zëvendësojmë. Për shembull, edhe me shafran. Okej, edhe me shafran mund ta zëvendësojmë. Megjithatë, kerri jep pastaj edhe pjesën e shijes. Po. Besoj, është çështje shijesh, je çu ngjyre. Të ngjyrat i lloja. Salcën e Kosit, mundësisht natyrale. Ne sot jemi duke përdorur natyrale, ndonëse kemi dhe industriale. Këtu në studio, pak kerri, luhur, mund ta gjeni edhe në formë salcë, po, ka dhe në formë pasta në sakt. Dhe tani do fillojmë me... Ta quaj filetimin e filetos? Filetimin e filetos. Jo, e ollojmë pak e do mundojmë të nxjerrim formën rolesi që duam. Pa krip. Sigurisht kripa është një ndër elementet kryesorë. Mund të ashtojmë edhe tek marinimi, por ne ashtojmë tek pula. Një lojë është. Nuk ka problem. Atëherë. Marinoj filetën e pulës. Tani filetën e pulës, ne e kalujmë të kjo salca. Po. Salca e Kosit. Po në qese dhe ta mbedim pas të kalim. Do të vakëmosim me pelikula. Po pse? Që të mos umbi dhe shijen e vetë, por edhe të mos në thajet. Okej. Por do të zhjemi në një temperatur të ullët, mund të më ndimosh pak? Po, me qëfar? Ta ta afroj? Ta ullim pak temperaturën. Jetër. Ta hedhim kështu në zirje? Po. Në qese? Po. Në jetë për lekullë. Në shaparën të format. A praktikisht duhet kujdesen e që ta lidh një mirë të dyja anë, dhe që mos ju hapet dhe hitni në ujë. Mos hapet dhe mos fotet ujë brenda. Mos dali dhe shia e vetë. Kjo qesja nuk do të digjit, apo jo? Jo, fare. Fare, okej. Shë praktikuar më para. E vendosim... Atëherë e lem në i temperaturë 100 gradë, mund të abëjmë në shtëpi tona, do më thënë për rreth një orë e pak. Një orë e pak, në temperaturë 100 gradë, jo më tepër, e cilat mos humbi, do më thënë, shijet e veta, dhe të mos thajet, mos
të rrije but brenda. E kuptoj. Po ne si do japim që se kemi një orë? Ne nuk e kemi një orë, do ta nxitojmë pak më tepër. Mund të më ndihmosh pak me tikan? Po, tani më thuaj, janë ngritur temperaturën? Okej, ngrija pak. Po. Vetëm hidhi një sy ti pastaj që po patjetër. Kaq ta lë apo pak më pak? Okej, mjafton aq, mjafton. Mjafton. Do të ndezni vatër tjetër? Po, më ndezni vatër tjetër. Ja, tek e kemi. Të kalojmë me garniturën e do skuqim gjatë? Do skuqim pak patatet baby. Okej. Shumë mirë. Atëherë të ndihmoj pak unë me pjesën e yndyrës, sigurisht të jedhim pak. Po, pak vital. Gjallë të tretur vital. Po. Kaq. Apo pak. Okej. Mjaftosh, me edhe pak fare ashtu. Në rregull. Ndërkohë që në të nxjerrin me ujë kemi vendosur, pra unë po i quaj këtë se e ka marrë formën e salamit, ëh. Siç është salami përgjithsisht. Është fileto e pulës e cila është e marinuar me kosin, me salcën e kosit, ku i kemi edhe kerri. Edhe kripën, sigurisht, po. Ne kemi përdorur Himalajave, pastaj ju përdorni siç ta keni në shtëpi, nuk kanë të një. Sipas dëshirës nuk ka. Tani mirë është Himalajave, po nëse po, se keni, do të thonë gjë. Ndërkohë i kemi lidhur mirë tek qesja që përdoret në kuzhinë. E kemi vakumosur. Vetëm më duhet ta theksoj këtë gjë që keni kujdes kur e lidhni, lidheni mirë që ujë të vakumoset të brenda. Po. Patatet e vogla i kemi zier, janë kemi të zjera. Jap pak marinim. Një marinim të vogël me krip. Një marinim të thjesht. Do i kalojmë një skuqje të lehtë me pak hudhër. Okej. Okay. Sigurisht dhe hudhra do ndikoj patjetër tek shija. Po patjetër. Kështu që kjo recetë është shumë e veçantë, shumë interesante. Është shumë e thjeshtë. Edhe tani e thjeshtë. Okej. Okay. Nuk mund ta gjojmë edhe shumë të vështirë. Ajo lidhja është pak e vështirë të bër. Megjithatë, po tentuat i arrim. Normalisht. Mirë është që gjërat i bëjmë vetë, mos harroni edhe salcën e kosit gjithmonë është mirë ta bëni vetë. Nuk ka gjë më të thjeshtë, mjafton që të dëshironi për ta realizuar. Të gjithë të parët tanë kështu e kanë bërë. Normale. Kanë marrë kosin, kanë marrë një napë quhet ndryshe. E kanë vendosur kosin aty dhe sigurisht e kanë lënë të kulloj për disa orë dhe ja të kemi përfituar salcën e kosit. Me gjithë ato për gjithu që nuk i keni këto mundësira, pra nuk keni ko, ose nuk doni për toni varin nga dëshira juaj. Mund ta gjeni në market. Ti është kujdes kur e zgjidhni. Keni kujdes kur e zgjidhni që të merrni ato që ju bën më mirë, që është naturalia, jo ajo industrialia, jo se është e keqe, po dihet tashmë. Më e mirë është naturalia se çdo gjë tjetër. Lëm edhe pak të pulës. Ti hedhin patatet tua? Po, edhe pak. Po. Të javim një skuqje të lehtë patateve. Edhe më pak kodër, brate. Edhe kodërën për shije. Në këtë digan do kalojmë edhe fileton e pulës, do ta presim mirë në mes, do japim një ngjyrë. Pasi të marr atë pasi të marr atë zierin brenda, thjesht i japim një. Shiko, mos harroni që zierja e filetës pulës në kushte shtëpie, pra në shtëpi tuaja duhet zgjat diku tek 1 orë më thënë. 1 orë, po në një temperaturë 100 gradë. 1 orë tek 100 gradë, pra të zihej avasht. Ne nuk e kemi 1 orë sigurisht, dhe e kemi përshpituar. Ne po nxitojmë pak, po. Kështu që besoj për pak minuta ajo të jetë gati, se e kemi vënë në maksimum. Po. Dhe do të shikoni mrekullinë që del nga ajo qese. Kam përshtypjen do jetë diçka shumë e bukur, shumë e veçantë. Në rregull. Tani edhe hudrën bërë mirë që e hodhe se je pak shije, aromë. Po përveç sa sa ka salcë kosi. Hudra. Po. E mos s'ka kuptim. Ja të në servire se do, po mund ta do e zhidhësh vetë. Po mund ta zhidhë vetë se hedhë unë okay. Një syktyre patateve të vogat e cilat përgatuen. Ndërkohë, sigurisht edhe pjesa e mishit të pulës është duke u përgati, zien, okay. Dhe aroma e hudrës me gjalbin e tretur vital, e me patatën, sigurisht që është e shkëqyre. Në rregull, shumë mirë. Ja të keke, ja të dorëzoj stafetën. E kuzhinës. Patateve do t'i japim një ngjyrë. Për shembull, këto patatet mund t'i bëjmë në grill, nëse dëshirojmë? Po, po, patjetër, po.
Se përgjithsisht është kjo tendenca e patateve që ti bëjmë në grill, ti pjekim, se sa ti skuqim. Për të evituar mbase për ata të cilët nuk jau lejon organizmi, se ka shumë njerëz të cilët nuk jau lejon as pak yndyrë, mund ta evitojnë pra duke bërë nëse yndyra e ka atë lezetin e vet, ka atë pjesën e shijes, shijon shumë, sidomos kur bëhen në gjalp. Tani ne duhet të nxitojmë pak. Duhet të nxitojmë. Pak edhe. Pak fare duhet të nxitojmë. Hirë një sy. Filetë e pulës është po thuaj gati. Po thuaj se gati. Është. E kemi përshpejtuar, që t'jemi korrekt me ju. Ne këtu në studio kemi përshpejtuar zjerjen, por ju në shtëpi bëheni për një orë lejeni të zjej tek 100 gradët. Dhe do jetë realizimi dhe më i mirë. Nëse, e rëndësishme është që ne t'ju japim idenë, t'ju japim rrugën e duhur për të realizuar recetën. Kjo është kryesorja. E nxjerrim filetën e pulës, e fusim pak në ujë të ftohtë. Po. E cila të mblidhet pak, po mund na fikësh. E cila të mblidhet pak. Po, mblidhur pak. Edhe në të njëjtin tigan që kemi këtu, do kalojmë edhe filetën e pulës. Tani kjo e nxjerr pak edhe atë salcën. Salcën e vet. Dhe sa mos digjesh. Marinimi është bërë, edhe një zjerje të lehtë ka marrë. Po. Na duhet edhe pak, por... Nuk ka gjë. Do japim pak në tigan. Tigan pak fare, pak në gjyrë. Marrë e në gjyrën. Stad. Për që qenë shumë, shumë mirë, ka përdalë shumë mirë për e të lartë. Falem dhe. Tani këto, salsat me një gjyra... Janë pak të bezdishme në kuzhinë. Por dhe shumë të shishme. Por, e, këtë të janë toja. Shia e ka një kosto. Tani përdet janë të bezdishme, për janë të shishme shumë. Pra, për t'ju risillën me njerë në pëmondi atë të që farë ne jemi duke realizuar. Kjo është receta e radhës që po realizojmë në studio, ku sigurisht baza është salca e kosit. Kemi marinuar filetën e pulës me salcë kosi, shoqëruar me keri, pra me pluhur keri. Mos e merrni pjesën e salcës, se ato kanë ndo një shtesë e tjere tjerë. Janë lidhur në, edhe krip, pa tjetër, sigurisht. Janë lidhur në letër, ose në letër, si quhet kjo ndryshe? Pelikola. Pelikola. Në pelikola, i kemi vendosur në pelikula, i kemi hedhur në zjerje, pra është të zjerë në ujë, i kemi lidhur si një salam të vërtet, që besoj e kemi mësuar edhe si ta lidhni mirë. Për një orë duhet që ndrojnë në shpitë tuaja, ne e kemi përshpejtuar pak sa për efekt kohor, patatet e zjera më përpara, patatet e vogla, me pak krip, po i tiganisim tani, plus edhe mishin e pulës, pra pasi i kemi dhënë një zjerje, po. Ku ka marrë sigurisht dhe pjesën e marinimit, pra është lidhur mirë shija me njëra tjetrën, jemi duke i dhënë pra edhe një skuqje të vogël fare dhe kam përshtypjen do ta kem është gati. Gati. Mund të më ndihmosh ta fikim pak? Patjetër. Bëjmë shtrimin e pjatës. Tani është shtrimi i pjatës. Ndërkohë sot kemi mësuar shumë gjëra. Besoj që të gjithë kanë shuar kuriozitetin e tyre për të njohur këtë produkt, më saktë këtë nën produkt, është një ndër nën produktet që qumshti na jep. Mundohuni ta gjeni më të mirë në treg, tashmë në murinë e kompanive të cilat prodhojnë produkte dhe nën produkte të qumshtit, ju tashmë dini ta bëni diferencën. Mundohuni të merrni natyralen, se salca e kosit natyrale është shumë e mirë. Edhe industrialia është e shishme, ta them kështu, po natyrale është më mirë. Kjo është të freshta. Cilat kanë më e shumë? Kopër, po vendos kopër. Pak vaj. Pak, qëfar do? Vaj. Vaj ulliri. Pak vaj ulliri, po. Ja të keken. Dret. Pak vaj ulliri. E, shumë e mirë ka dalë, të lumë shinduar. Bëftë mirë. Ja ta vendosu në këtu. Të lumë shinduar është e shkëllqyër, kemi realizuar kështu. Bëftë mirë.
recetën e radhës. Nuk do të të lëmë të ikesh kaq shpejt, do të realizojmë më vonë edhe një tjetër recetë bashkërisht. Kënaqësi. Por në këtë moment është radha e reklamave. Ndjekim bashkë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpin Ton. Përshëndetje, unë jam Albani nga një emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.